Përkallim tani të një tjetër lajm i ditës së sotme, sidomos ka ndodhur rreth 30 ose 40 minuta më parë, ka vjuar operacionin në Tempull, është arrestuar edhe një përfaqësues i Partisë së Lirisë në Këshillin Bashkiak të Elbasanit, i cili dyshohet se është pjesë e një grupi që merrej me trafikun e drogës. Bëhet fjalë për Franco Hakilje, antar i Partisë së Lirisë, ka dhe foto me kryetarin e kësaj force politike Ilir Meta. Por më shumë detaje kemi në këto momente. Ronaldo Gjoshin, drejt për së drejti nga Elbasani. Ronaldo, linja për ty, ndalimi më gjërësisht të kjo operacioni policis që vion në kuadrë të ati mega operacioni që quet Tempulli. Të përshëndes në fakt të që bëjmë bëmi se djeshme, por edhe orëve të parë të më gjëzit një mega operacion ka njësur edhe në qytetin Elbasani të ashtu si në gjithë Shqiprin. Në fakt në qytetin Elbasani të e në këto moment të burime më bëmë djesë janë arrestuar të fakt në rreth 20, më fal 20 persona, të cilët janë arrestuar për të përmbajtje të ndryshme kriminale, armbajtje paleja apo shitje në lindjeve narkotike. Ndërkohë që nga rezultimet të këtyre personave, është arrestuar edhe një antar i Këshillit Bashkiak. Sipas informacioneve që ne kemi deri tani, raportohet se bëhet fjalë për këshilltarin Bashkiak Franco Hakilje i Partisë së Lirisë, pjesë e koalicionit të bashkëfitojmë. Derisa burimet të dhona deri në këtë moment na bën me dije se operacioni është në vijim si e si për duke për të mundu e finalizimin e këti operacioni, mega operacioni cili duhet të quar se është operacion Tempull i ty, pasi edhe herën e herën kaluar ka pasë një operacion të mundu ka që një një mëme i latë të arrestuar lidhën e të të tëri dhe të jashtë një. Dhe tërko, vion operacioni për Elbasanin, cili ka qenë njoftimi që ka dhenë policia? Në fakt, policia Elbasani nuk ka njësua asë të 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 momente, por në antin burim dhe tona, por edhe në fame të drejt për drejt, ne kemi të rëgua, pa dhe ne kemi për publikun edhe por edhe për shikusit e raport dhe duke të qartë dhe të arrestuar të cilet, apo të letemi të shoqëruar, të cilet ja shoqëruar në komisariatin e Elbasanit për të marrë në pyetje, apo për më pas për të njohur me masat, apo me akuzën të tyre. Duhet të pësuar këtu se edhe mbrëmin e tjesht me ka pasur një numër të latë, të shtuar është personat të cilët ja shtuar në komisariatin pasi dëshohet se janë gjetur dhe dëmëtarit në tërshme kriminale, lëmë narkotike, por edhe armbajtje paleje. Por aktualisht me antin një informacion që unë kam nga burimet e mija, me konfirmojnë se janë rreth 20 personat të cilët janë arrestuar në lidhje në kuadrët e këti operacioni Tempullit. Dhe këndalemi pak të Franco Hakilje, i cili me sa duket është dhe i përfshirë politikisht në Elbasan, zgjedhur nga Partia e Lirisë, apo jo? Ronaldo, kemi dhe foton, do të ndihmoj regjia në këto momente, ku është dhe me kryetarin e Partisë së Lirisë, Ilir Meta. Po në fakt, dhe të datë pak më parë, Franco Hakilja është antar i Këshillit Bashkiak në të Partisë së Lirisë, por pjesa koalicionit bashkëfitojmë, dhe si të datë dhe ju, a i ka postuar dhe në rrëtë socialin një foto me kryetarin e Partisë së Lirisë, të cilën e ka postuar dhe më pas në Facebook. Ndërkohë që pritet një komunikat zyrtar duhet të ftuar nga ana e policisë së Elbasanit lidhje me numrin e saktë të personave të cilët janë arrestuar në lidhje me operacionin e koduar Tempulli, por edhe me atë se çfarë është gjetur në këto për të gjithë për ata arrestuarit, të cilët janë arrestuar tashmë nga kjo operacion. Ronaldo, faleminderit për gjithë detajet që përsëritën në studio. Faleminderit.